të darkës në ekranin e Ora HD. A ju kishtë marrë mali për pak, why not? Okej. Me too. Le të themi që why not ka të qeshura pa fundësh, energji pozitive gjitha ndeja. Shife shkuj, ma shife shkuj. Episodi kaluar, ne kishim DJ Vikin tëftuar dhe a ju apërmtova që do bëndit muskuj barku me DJ Vikin dhe realizuam këtë gjë. Vërtet të qeshura pa fund me Vikin. Dhe sot ne do ndrojmë faqe. Në Why Not vinë shumë artist të qfar do lejfushe, kemi këngtar, kemi DJ, kemi aktor, qfar nuk kemi, kush do që vjen këtu në Why Not knajqet pa fund. Por, duke qëllë të ne gjithmonë e nisim Why Not-in me diçka warm up, me qik nxemje, kemi quar Kledisin, gazetarin tonë të shkoj të pyjë si njerëzit në rrugë, si është po të kapësht të dashurin apo të dashurën me një tjetër. Kam dëshirë të shof reagimet, nuk e di Kledis, ke marrë në i shpuk? Okej, në regu. Ti ndjekim Vox Popet dhe këtejemi prapë. Hej, përshëndetje miqtë të Why Not, përshëndetje të Euroza në studio, ja ku jemi këtu për Vox Popet e radhës. Sot kemi dalë të pyesim shqiptarët. Ore, qëfar të bëni nëse të do shikoni të dashurën ose të dashurin duke të rathuar? E ta zbulojmë. Qëfar të bëni nëse do kapje të dashurin me dikë tjetër? Asgjë. Asgjë? Jetë lumtur. Qëfar të bëni nëse do e kapje bashkëshortin duke të rathuar me dikë tjetër? Në këtë moshën s'kam gjelozi. S'ke gjelozi, për nëse ja të shikon me dikë tjetër tani, duke të rezik shumë a i? Jo, nuk më traton të dote. Dhe falje prapë. Halal të eke. Familia nuk shkatrot për... Ja bësh halal. Një mjerë. Në që se do kapi, dhe falje. Po normal, që do bëja? Ja vlenë të falës? Po ja vlenë, se dhe shkatron familjen në shumë. Njëri ju. Do bëhet edhe elastik në jetë. Se posu bërë elastik në jetë, harore pëstaja. Do të falje? Apo do bëhet në i veprim skandalos? Nuk diskutohet falja, por varët pozicioni. Që pësa ju arim të justifikoj, të rastin? Justifikimi për nëhet, atëherë do të falja, përse jo? Rruga marë. A nuk dizësht vizor, të vjenë tu? Pa, nuk mund në atë moment të lejt, të marim muhabeti njëherë, përse në... Qëfar të bëjnë e se të kapit të dashën duke të rastuar me dikët tjetër? Kjo varët nga lojet e mardhenjeve, pasi ka mardhenje ndryshme, ka nga ato të mbyllurat, hapura, ka loj. Tani qëfar të ndodhë varet nga personi dhe sa jeti gatshëm të... Qa veprimi të bëjë përshëmë, do e falje apo do reagoje? Nuk e di varet nga personi, varet nga... Besoj se jo, po varet gjithmon nga personi. Do e lija. Do e lija? Pa. Po që tjetër? Ka shpën që do t'i bëjë? Jo, jo, pare. Bravo, të lumë, ta da. Që të përshëndetje për Rozala? Përshëndetje, Roza, ishë me mirë. Do të bë një pyetje, si do ishte reagimi juaj nëse do merit vesh që bashkëshorti juaj jo të rafta? Turia shumë e qëtë. Turia? Po, right. Naturisht, toleranca është mbi gjithë shka. Qo se ti e kap dashurën duke të rafthuar, qëfar do bësh? Nuk e di, do ndihesha shumë ciklet, po gjithë si do merit një vesh njërë situatën, për normalisht që do mbili qdo gjë, dhe mendoj se do reagoja shumë keqë. Do shta mund... Do e lija do me thërë. Po normal mo, normal që do e lija. Ja me dhe dita mua t'i intervistohem. E, pra mish, këto ishën dhe Vox Popet për sot, bashkë do shemi erën tjetër. Oh, sa të lezeqën. Sa i papara i djali me kacurela e përshëndesim shumë, Kledise, dha emrin a i? Julit përshëndesim, falim deri qunë se bërë super performance në Vox Popet tonë. Unë personalisht, po ta kapja të dashurin duke më trastuar, dhe thoja vazhdojmë, falë që të bezdisa, vla. Kalojmë tani tek super talenti, këtu në Why Not. Ora si zemër troket, ora që me dure, a krepa nuk ka. Kohën vodhe ti, ga jeta ime, ora e zëriton. Mbi zemërën ti me ra, bullon. Strene fundi, të dashuri. Ti e
Alina e dashur, mirëse erdhe në studio. Mirëse u gjeta. Sa e ëmbël që je? Që je gjithmonë apo je vetëm për studion e Why Not? Besoj se mund të jem gjithmonë. Ashtu? Po mirë ta pyesim një herë Alinën, ç'është një horoskopi e? Luani. Luani. Okej, okej, mirë. Luani janë çik karakteri fort. Po Alinës i shkëlqejnë syt. E dashur, komplimentet e mia. Po pëlqen si e veshur, si e rregulluar. Performanca di që ke dhe babin aty mbrapa i cili do të shoqëroj. Në fund me performancën e ti, nice. Është miku ke për krajën e familjes, po kujt i ke ngjarë ti me talentin tënd? Me talentin mund të them se i kam ngjarë më shumë mamës, sado që edhe babi ndon, është mami ajo që e ka kultivuar që në fëmijëri edhe që mund t'ja ke marrë, që ta kem të trashëguar. Aha. Flasim pak për aktivitetet e tua në muzikë? Po, atyre unë kam marrë pjesë të Voice Kids-i, të Eurovisioni fëmijëve, të Jorgje Truja, Festa e Këngës. Eurovisioni fëmijëve ke përfaqësuar Shqipërinë? Po, për Shqipërinë. Edhe, po, përfundimisht kam marrë pjesë të një nga arritjet e mia më të mëdha që ishte në New York, në Oswego, ishte Genius Olympiad, ku kam përfaqësuar prapë Shqipërinë. Oh, la la, bravo! Kemi një vajzë në medalje këtu! Si ishte New York u zemër? Se ku marrën vesh ata që je shqiptar direkt thonë, oh, you have rakja? Pysim për rakin direkte. Ishte në fakt një aventur për mua, se ishim diku të mbi 50 shtete. Po ishim këtë gja edhe nuk ishte binte në sy kush ishte nga ku, po merdi mirë që përfaqësova Shqipërinë. Edhe ishte një punë goxha e madhe, sepse mund kisha një muaj që punoja në Shqipëri, po ishte edhe një javë me punë ditë pas dita aty. Dhe pasaj ku erdi dhe dita ku kishim finalen, ku performova, ishte në fakt nuk e vuar e fare ku ishte juria, sepse ishte shpërndarë në për skeneve. Në për sal? Po, në për sal, edhe në fakt nuk daloj dhe nuk influencoj as kush nga as njeri aty. Edhe kjo që jam përqelë dhe më bëjtë shtypje. Aty kishe tjesh auditor, nuk me e vesh ku ta bolina kërësore jurin. Nuk kishe stres, as gjë, nuk e vjere në fakt. Oh, la la, nice. Falim dirë. Kjo është shumë e mirë, kjo është televizje e mirë. Po. Kur do bësh në një këngë tënde dhe në një projekt tënde me videoklip? Besoj së shpejti, sepse e kam me goxha qef edhe duaj që ta vazhdoj edhe këngën. Pse jo? Why not? Ndërkohë ti e nxënëse ekselente, e nxënëse shumë e mirë, po këte i ke dhe pasioni për muzikë, që do bësh shkollën, muzikën, apo punën, do vazhdojsh mrapa për juridikë? Nuk i dim, përqenë shumë vazhdoj për... Si që të gjithë! Po përqenë godxat vazhdojnë fakt për avokati, por pse jo të apropoj dhe njërë dhe më muzikën? Why not? Exactly! Me kë jam më shumë e lidhur në familje, dashur? Me dhe gjithë për ndoshta pak më shumë e babin, pasi është dajë që më ndekë më shumë të këpjesa e këngës dhe që më shoqëron më shumë. Që të shoqëron. Po mirë për kënaqësin tonë, do performosh diçka me babin tani? Pa tjetër. O, me zdi, po presim. Skena për ty e dashë. Hey, hey, hey.
Benzia më gojë 6 mish benzine që të trejës varë, këshu që? Zonja dhe zotrinjë, lidh një ripin e sigurimit. Yes! Why not? I ftuari special që kemi tani në këto moment është për herë të parë në Why Not, po ka një arsyet madhe të vi, sepse ai do promovoj filmin e ti tjetër që ka bërë. Është aktori papash, regjizor, skenarist, i bën të gjitha, ai është binjakët në horoskop, është multitalent, kështu që why not. Kam kënaqësinë të ftoj në studio Drilon Hoxha. O Drilon, po ishe për kalqet, o pare se të vijet këtu 7-8? Po, shushu që rrgullova flogët, se s'kisha kohë të të ndruar, fa. Se bishi bëg shu palë të rëndafil. Drilon, mirë se erdhe në studio, kënaqësi. Sa vite kemi këtë emision? Po, 4 vjetë, 4 sezoni që është Why Not. 4 sezoni dhe kjo u kujtua njërë të mëftonë dhe tani, si e shpigoni i të gjënë? Gjithmonë, më mirë vonë se sa kur. Plus edhe ti ke bërë filmin e ri shkëmbimi tani, që unë kam shumë dëshirë që po presim të shofim. Në fakt ishim dhe me merak, sepse pandemi është, kina maska, ku do luaj filmin, thamë. E thamë, po ajta ta pysim njërë Driloni në studio për këtë gjë, sepse dhe ti skapesh, ke qënë edhe ti andje këte. Kemi parë gjërime në Paris, kemi parë sa filmime si Amerikë, si USA, what's going on me këtë filmin? Bën mirë me ikë prej këti veni sa së është kryë daja i nipit. Se pjesën e zotit e ke ka me ti djekë rajtë dhe trupin. Ne si grupë s'kemi asgjë me ty. Hajde bëjmë shkëmbimin. Po nuk është të re parë që unë kaloj situatat të tila. Duhe të vrasim mendjen, pa dhe të gjemi se ku ndodhet. Se si e ke babati, do si dohe, që e i dërnam trabje, ke një gjemal ti që... Nuk lef mi të rrugve unë për kopilat e gjemalit. Shko gjeje edhe hith firmën. Orë që? He? Eme, shë që qa kemi? E mori firmën! Pa nuk është e letët që të marrës firmën, o shanqe, o mdi që thare. Do t'a festojmë apo jo 25 vjetorin tim sot? Do t'a festojmë shpirëci, jo. Po shumë mirë pra, edhe unë po i këtë bëhe me bukur. Për qëfar të lëgjejmë ke poshtë e saloni? Nuk duhet më thoni se sa të vështire keni. Për dy ditë, jetë këtu. Më thuaj se çfarë je duke bërë? Po festoj 25 vjetorin tënd, zor. Ej, mos harroni, bëri tag Instagram. Je barroku. Se budget madhë është dukur. A shumë duket? Po! Po nuk është edhe ishë me shumë budget. Po hajtë nëse, po duhet të ankojmë një qikë, po është normale. Shkëmbimi ka të bëj, paka shumë po të klasë për gjënë për që ka të bëj, ka të bëj me pronat.
Me marrjen e firmave, jo, unë e marr firmën, jo, ti s'ta jep, s'ta jep Gjaja, Daja, ku di unë. Po, po, po. Tu, të kjo gjë jam frymzuar të këtë shtëpisë time, do më thënë. Në fakt, kjo është një temë shumë specifike shqiptare, që shqiptarët e kanë shumë merak këtë gjë, është... Jo, është e bep sherrësh, lajmesh... Jo se kemi vetëm merak, po është një problem që në ndjek gjithë kohën kjo, dhe unë e kam ndërthur pak në komedi aksion edhe. Ke patur dhe Ceke në aty. Ceke, we love you, është kolegu i rritësime, për vite dhe vite, and I love you so much, ka një sens humorit papar. Është shumë i papar, po kemi Bojara Sjeriu, Natasha Selle, në shumë lajqën Kosovës, kemi shumë aktorët mirë dhe po, të po, projekt. Po, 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 po. Që i përshëndesim dhe i pufim gjithë, jo vetëm Ceke, na pufim gjithë. Ja dhe Bojarin, ja dhe Natashën. Të gjithë të pufim e në falimderit shumë. Filmi Shkëmbimi. Ta një kemi parë skenat në Paris, kemi parë skena në USA, dhe shumë e di si ka ecur puna me buxhetin. Me buxhetin ka qenë mirë puna, me të drejtën. Me të drejtën. Ka qenë shumë mirë, të dy filmat e parë kemi pas pak probleme, sepse nuk ishim besueshëm për punën që bënim. Po, gjithmonë ndodh kjo. Po, ndodh sepse thonë, po na mashtrojnë, ku di unë, se ke shumë trenin që mundohen të mashtrojnë që po themi po bëjmë një projekt, po bëj ku di unë. Bëjnë një 7 leta, ku di unë, në skenar për të imbushëm më një zdoj biznesi, gjë që edhe ata do bjetoj, nuk e si parajgjikoj. Por kjo na pengon neve që vërtet duam bëjmë një punë, se s'beson njëri në fillim, pëse bëhet e mesushme. Po shikojnë dhe punë dhe rezultatin? Vinë ofrojnë vetë, dhe të kjoj projekti tret, kështu ka qenë të shkëmbimi, pra ne gjyruam dhe në Amerikë dhe në Gjermani, se në Paris kemi gjyru të i dyti, këtu s'kemi qenë dhe. Aha, aha, në fakt, në emrin tënd janë disa filma, Dashuria s'mjafton, Drejt fundit, Albania, Action. Lutë zotin mordjar që të pranoj në dhoma i se s'pranon njeri kolaje, rri vetëm. Eshtë koka e burgut. Për qatë duhet. Tomam, tomam. Qa po bëjmë tu? Po kërkojmë wireless. Po mirë mordjal, kam 20 vite gjyqtar dhe nuk kam ndërruar në makinat si ke ndërruar ti për 2 vjetë. Si ma shpjego këta? Sa ato të vlajtë, ndro profesion. A jetonet në atë njeri, është shumë e dhunshëm. Kujdes kur të flasësh me Ilirin, se nuk e ka fajn Ilirin. Nuk tua të vdes tani. Kam shumë gjëra për t'larë. Do shta unë s'ka mundësi dhe t'le në i pasori shumë t'madhe. Por jam shumë i bino që t'le miqë dhe shokë t'mirë. Thank you.
çfarë nuk e duke bërë? Në fakt edhe në Instagram ke lançuar që ke edhe projekte të tjera që do nxjerrësh për publikun. Çfarë ke në plan Drilon? Tash është kjo situata që ne nuk e lançojmë dot filmin, e sqaruam mirë kinë maja, a pandemia. Do punojmë derisa të vi momentet i lançojmë gjitha pastaj. S'kemë çfarë bëjmë. Po vetëm vend. Avash. Po pikërisht tani që është kjo pandemia dhe s'është kinë maja studio bësh për këtë filmin. Jemi duke shkruar për i projekt tjetër, për këtë filmin jemi duke parë vetë një në shpi. Edhe shikojmë ku kemi. Ideja është me televizionet, me këto platforma digjitale, besoj. Po nuk del ajo gjëja që ne kemi menduar. Më mirë e jep fri për publikun se sa të biesh dakord me televizionet për një shifër që s'ka kuptim. Aha. Se ideja është tek haja. Aha. Oh, ke një dy skena seksi në filmin tënd Shkëmbimi, që kemi parë dhe trailerin. Ke skenë seksi provokacia me Anën, Analikën, që ne e duam shumë, se kemi patur të ftuar dhe në studio. Dhe me një vajzë tjetër simpatike me flokët e kuqe. Si është gjirosh skena të tilla, Drilon? E ke bisikletë ose ke bisikletë? Është pak bisikletë, po... Këto skenën i trajdoj gjithmonë fanin, nuk është se i sjellë kështu që... Nuk i marrë seriosisht e ke fjallë, nga emocionale. Po, bravo, se po të marrë seriosisht. Nga emocionale, pastaj. Qa do bësh pastaj? Nuk e di. I ka marrë shumë me që... Po mirë se, unë di që ti gjithashtu ke dhe nusën tënde që të shoqëron nusën atë dashurën. Ti e shumë besnik, kam dëgjuar në koment. Ke nusën apo ke të dashur, të fejuar ti? Të dashur, kam. Të dashur. Të dashur ne ke shumë bas vetës që të shoqëron në përgjërime dhe Ana na e ka thënë këtë gjithë që me Drilonin jemi shumë profesionista. Po. Edhe kam, më shumë kam mua beta me të dashur në vetës me Drilonin vetë. Apo kjo është mua bet tjetër, vëzë, nuk ka lidhje me punën. Po mira, bëhet një qikë gjeloze për këto skenat e dashurisë, për këto skenat e zjarta? Nuk kështë, në fillim ka qënë kjo gjëja, pasë unë i them mere zhjithë dhe që aktore du të marim së rale. Ha, oke. Okay. Ti shofë shjetë aset, pasë them jo kjo ose ku diu. Do me thënë i kenë qa pranona jo, i bëna jo audicionet për firma që duhet marrë? Nuk bëna, s'ka lidhje fare jo, thjesht ideja që aja kupton punën. Ha, kemi, mi? Nuk su trëmba. Nuk u trëmba. E bumre! Nuk u trëmba që qaqa! Ska gjë, du t'a kërëve pak më mirë. E dim se se e guptova të kësit e tu që pëndohë të një qka. Me vërtet e shef që aktori që është. A e shif një që aktori që po t'ishte... që po t'ishte ndoj efekt special që t'vinte me zoom dhe si t'u vrrr kamera, unë po shikoja atë duke ardhë, edhe ndajta, kur erdi e prav. Dhe me sa duke, do me thënë, ja sa për justifikoj që është edhe skenarist dhe regjizor i gjithë vetë. Jo, sa, okay. U trëma thëmë bënda me të shimë. Mirë, se ne kemi patur situata këtu që janë qënë nga Koltuku, ka një ka ndihë nga kino studio më tanë. Po shumë e bukur ishte kjo gjë, me që të kjere, po. Drilon, unë e di që ti nuk u trëmbë dhe aqë nga Uajxhaxha, po ne kemi çokoladat e Monamurit që ta ngrejnë sheqerin. Që në rrëmë sheqerin? Sheqerin, sheqerin, sheqerin në zemë. Po, në regull. A, është të merë një cokolatë të bitëm. Po, marë këtë gjënë. A, është të bitëm. E marë kështu, mund të hatë është live apo jo? Live direkte dhe unë do të shoqëroj gjithashtu, po marë këtë jeshile. I love it. Kjo, nuk është? Kjo është kutia jote. Është imja? Është jote? Po, të angredi më shumë. Mëse nuk dua bëj shaka dhe ti. O, Drilon, po për shumbu për skenat e seksit, mund t'i keni bërë dublat një pas njëshme? Kemi bërë shumë merë dublat me të ndrejdo. Në skenat e seksit, o? Po. Po pse, o zemër? Po sepse nuk thëja do të batutën. Se ashu ishte... Po. Qa, pse se thëja do të batutën? Po sepse ndo njërë nuk vinte kamra dy ku duhe, është e kuptonë. Kamera nuk vindë aty ku duhesh, apo në një gjithë tjetër? Kamera, thash! Okej, okej. Po mirë, të njifesh për filma aksion, filma komedi, dram, dhe për skena seksi. Po, shumë fansa në fakt janë interesuar, kanë dash me dit. Po ndo një film erotik, kënë plan të bësh? Erotik. Nuk e qënë se i e djali shkathët. Jo, i shkathët jam, po nuk jam tip... Ato kam budgete dhe më të lartë. Jo, nuk është problemi të budgete, aty problemi është...
skena që ke parë të filmat e mi janë kështu bau bau, domethënë. Bau bau. Të shpejta, domethënë. Aksion. Më pëlqen më shumë aksioni, këto erotiket. Okej. Okay, nuk është tipin tim, se do të jetë pak a shumë në tip gjë. Oh, okej, okay, në rregull. Po si do që të jetë je krahapur. Po, ashtu jam me të hapur. Duara. Për gjitha. Mirë, më që është, më që është driloni krahapur. Ju lutem, mathrisni pa gazetarin tim Kledis, sepse i ka dha ai disa pyetje provokuese. Hajde, më na provokoj. Kledis. Hajde zemër. Hajde more bamka. Hajde Kledis. Përshëndetje. Jeni. Përshëndetje. Përshëndetje. Ky është Kledisi. Përshëndetje, përsëri. Po. Ai gati për pyetjet e mia? Gati jam, nuk e di ai gati ti. Vëmendje. Që të kuptosh zemër, unë nuk kam fare lidhje dhe nuk kam fare gisht në këtë gjë. Si s'ke ditë? Kam zgjidhur, zgjidhur. Si po e njoh këtë ditë dera? Hajde brenda. Zgjidhur. Hajde, jepi. Okej. Atëherë, drilon. Jam kurioz të di. A të ngrihet temperatura kur gjon skena seksi? Vetëm atë temperaturë ngrihet. Ja, në atë gjë. Zja fare, po zja. Do të jem 45 gradë. U, dje gjë shkallë staci. Si e ul temperaturën? Po kështu gjatë xhirimeve. Ah, bëjmë 5 minutë pushim që ta mbum. Okej. A ka flirtuar me ty një person i të njëjtit seks? Nëse jo, si do reagoj nëse do ndodh? Ai me mua do të thuash. Po, ka ndodhur, po. Si ke reaguar? Si kam reaguar unë? Ndryshe nga gjithë njerëzit e tjerë që fillojnë shajne, a bëj? Është tamam sikur flirton një gocë me ty. Ti nuk e pëlqen, edhe i thua zemë, unë nuk jam për ty. Edhe mund të shohësh ndonjë tjetër. Bravo! Asa djalë me kulturë. Qytetar djalë, qytetar djalë. Okej, kalojmë tek një pyetje. Kam miqtë e mi që do të. Okej. Gjë që s'do të ndodhi, prandaj thash edhe këtë gjë që do të jemi gjithmonë do të japim dashuri, pa rëndësi ka. Sido që ti na pëlqen, s'na pëlqen, po, kemi kulturë në përgjigje. Po, gjithmonë po, plus edhe kjo film i Rallës kemi diçka interesante, po nëse mos ti sa po zgjoloj diçka. Çfarë? Stop është kom. U, s'u përplasën. Çfarë the? Ishte puna zemra? Çfarë the prose? Te filmi Rallës? Kemi diçka thash të bukur për të dhënë një mesazh shumë sensibilizues për këtë gjë. Gjën që kemi. Do keni ndonjë personazh që është transgresiv? Ku e diun çfarë që kemi pa? Okej, okej. Okay. Të do pas kemi më duket. Jo të shkëmbimi, ha? Po flasim për gjë tjetër. Okej. Okay. Projekti i radhës është gjë tjetër, po. Projekti i radhës për çka ka të bëj? Shoh që vërtetet rreth seksit. Okej, do të them diçka, është vërtet se e them me ma the këtë gjë, po pse jo se mund të ketë shumë personazhe që mund të duan të futen te kjo gjë dhe mund të shprehin historinë e tyre apo ku diun. Te projekti i radhës që po shkruaj ka të bëjë me gocat që punojnë. Gocat që punojnë. Gocë pune. Punëtoret. Okej, në rregull. Bletët punëtore. Kemi 6 karaktere të ndryshëm. Një e bën sepse i pëlqen, një e bën sepse do të rrezik fëmin, një e bën sepse gënjet me këto makinat e bukura që ne jemi mësuar që një muaj në parë bëhet nami, edhe pas jetën zemër jam shumë kesi t'ja bëjmë. Dhe do jap edhe paka shumë kohën se si kanë qenë atëherë, domethënë që vinë të martohen të shtëpia ta marr për nusën, këtë çka mos e vë nuk vrit mendi thoshin familjes edhe. Po kjo është gjëja, unë do t'jap rëndësi femrave që mos keq kuptohemi. Në këtë rast do ul feministë zemra apo jo? Do jap rëndësi femrave zemra. Do paka shumë do ul qëngë mashkullore, por do them të vërtetën te filmi. Ej, çik fur feministe duhet. Presim e padurin të pasohen. Okej, kam dhe një pyetje të fundit. Dëgjoj, unë jam e dobë. Dëgjoj. Okay. Kam ordele. Pianistët kanë gishtat e tyre pikën më të fortë. Po një aktor, çfarë e ka pikën e tyre? Gërnet. Na fali ju me çfarë gërneta. Çfarë nuk kupton ti me gërnetën? Nuk e di gërnetën apo? Gërneta është vetëm muzikore me brima. Po, që i fryn. Te ishte në pyetjet e mia. Faleminderit Kledis. Faleminderit. Sa kledisi! Po mirë, mirë. Ja, pyetje interesante ishin. E ka rastisur për shkakun që të shfrytëzosh situata në përfilma sepse ke dashur të shmuabet për shkakun me goca. Kur sa kam bërë këtë? Se ke bërë këtë? Sinqerisht sa kam bërë kur ta them unë pse? Është diçka që unë kam shumë pasion këtë gjë, edhe kur ke pasion pasionit të kthehet në profesion, ta them, bëhet puna jote. Asnjëherë ti nuk guxon ta shfrytëzosh atë gjë, sepse do humbësh gjën që ti do më shumë, a kupton? Edhe kur sa kam bërë këtë gjë. Ta them me bindje, më shumë e bëjnë ata që rrinë mbas meje,
sesa unë, sepse ata s'kan qa umbin. Kë ke më qefli unë aty në stafin të produksion? Nuk ka artisti nuk është qefli, po të them. Më duke se e sa! Ju se da, me leje kemi një pytje të radhës këtu në Why Not. Duke qënë se ti e ke startuar me imitimet, a vazhdojnë me imitimet, merësh, imitonë personaje? Në grupë shoqëror sigurisht imitoj shumë personaje, por duke parë shumë personaje që të morit sot që janë merën me imitime, shfrytëzohen paka shumë në imazhin e tyre, figurën e tyre duke bërë imitimet. Kurse unë e kam këthyre këtë aftësinë e imitime, e kam këthyre në gjën për të krijuar më shumë karaktere me këto personazhe, çdo të thotë. Nëse unë dua një karakter të fortë, gangster po themi te filmi. Aha. Aftësinë time që kam të imituarit, mund të shoh një 6 gangstera të ndryshëm, njëri ti marrë si Piduani, njëri në marrë si Ecën. Ah, bravo. Diku ti marrë si Qeshku e di unë dhe bëj një. Si Ecën po mirë se po po. Edhe bëj një karakter që thonë, "Ua, po si e bëri?" Kjo është pasaj gjë. Okej, bazohesh në raste konkrete për formuar karakter. Po, edhe prandaj jam tek shkëmbimi, kë ke Me kë personazhe je bazuar? Jo, të shkëmbimi është një personazh. Ke luajtur Drilonin? Jo, as Drilonin, është një palluqje, do ta thoj unë. Po pse? Po ta them unë pse, sepse është pak a shumë varet tek e dashura di që është Ana. Aha. Ana ka babin boss që është cekja. Bosin Amerikë, po kemi një cekje që është i varfër në Shqipëri, se janë të dy personazhe i lodhë cekja. Oh, okay. Janë dy cekje, do më në dy binjak. Oh, okay. Dhe ky që është në Amerikë ka shumë lek, bën një gol aty në Amerikë, zhduket dhe më lën mua me Anën, ne jemi dy të dashur. Ky katunari vjen për të marrë firmën në Amerikë, sepse i duhen firmë Totoga në Shqipëri. Dhe bosi që u bë golin nga cekja, bën nami, thotë ma gjeni, thotë shpejtu, sepse më duhet ai tipi, se më ka bërë gol. Edhe këta më kërkojnë Anën, dhe ndërkohë futem edhe ky palluqja, futet pa dashje, të këtë pjesa. Në këtë vale. Në këtë vale, po shëndrohet rrugës ose. A, vash, a vash. Se feston dhe ky 25 vjetor, këshu pa dashje. Ajo skena 25 vjetor, na falni shumë neve, po neve na pëlqeu shumë. E pasi u kollite. Në fakt, do bazohemi pak të ajo skena, do e mbajmë, kemi marrë më njanë atë për të bërë një skeç të vogël në fund, a la Why Not. Okay. Në atë, duke qënë se ti festove 25 vjetorin e Anës, me nduan të festonim edhe këtu në Why Not. Okay. Por do qëndrojmë stand-by me atë skenën. Tani në këto momente kemi dëshirë të kalojmë tek një lojë që ne bëjmë këtu në studio në Why Not. Kemi ca lojra karakteristike, tipike, Why Not. Dhe me nduam, pse jo, mos të bëjmë lojën, e kam bërë, se kam bërë kur. Ok. Ma të gjazha, tabelat! Jemi në lojën, e kam bërë, se kam bërë kur. Je gati Drilon Hoxha. E kam bërë, se kam bërë, gati jam. Gati, ok. Nuk kam dalë kur pa mbathje në film. Si shte, nuk kam dalë. Nuk kam dalë, kur, pa mbathje në film. Nuk e dalë. Jo, nuk kam dalë. Okej. Nuk jam dehur kur, ajsa të mos mbaj mend me kë kam fjetur dhe ku kam përfunduar. Po. Si bërë? Jo, se kam bërë. Se kam bërë, asun se kam bërë. Nuk kam dalë kur me dy vajza një kosisht. Ose me dy meshku në rastin tim, por që... Se kam bërë. Se ke bërë, se ma shkelqyri mas tabelën. Se kam bërë këtu. Se këtu dola më kuata, këtu. Se kam bërë. Kalojmë të këpytja tjetër. Qaj e ti Drilon. Nuk i kam bërë kur foto nudo, partneres. Ja, kur. Kur është se kam bërë. Se kam bërë. Nuk kanë ndodhur që dy vajza, ose dy djem, të zihen një kosisht për mua. A, këta e kanë bërë ato, jo unë. Pa, s'ke që bërë. Që të bëjmë? Që të bëjmë? Po pëse janë zënë dy goca për ty? A, po pëse di, nuk e di. Po pëse? Do shta pëse di. Bajë më në gjimnazi, ja o të ashtë i vonë. Në gjimnazi? A, kjo kohë e gjimnazi. A, pa, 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 oke. Nuk e kam shfrytzuar kur një audicion për të gjuajtur aktore bukuroshe, sepse kam dashur të hy në mua bet me to. Kur. E sjarova këtë gjendje, sinqerisht nuk ndodh kur. Bravo. Nuk kam zgjedhur kur në kast aktore për të cilat kam pasur interes për te të bërë një film. Nuk e di pse i kam shuar kaj shumë kësaj pyetjes, po...
Me ty e ka, me ty. Jo, okay, ja, se kam bër. Se kam bër drejt. Kalon tek pyetja tjetër, nuk kam bër sherr kur me kolegët gjatë punës time artistike. E kam bër sa duash. Po pse herën e fundit pse ke bër sherr? Sepse unë kam idenë time të qartë në kohë. Po, se çfarë do. Dhe kur të them dua këtë gjë, mos nguro më të më thuash, "Okay, bëj këtë që të kërkoj unë dhe bëj sa dush ti, pse bëj nga 50 tjera." Por bëj gjën time që unë e dua dhe vazhdojmë. Ah, okay. Kjo ka qenë arsye. That's professional. Nuk jam lidhur kur gjatë xhirimeve me një aktore emocionalisht. Jo, s'kundi kam pas shoqe gjitha, se kam bërë, kur? I ke pas shoqe të gjitha? Po. Po t'i gjenusja, për ndaj. E dashur e. Po s'ka didhje dhe nuk ka didhje. Nuk të thuash sa të duash, po. Po m'vjen keq. Ato e ka shoqe, s'ish problem. Okej. Nuk jam eksituar kur nga një skenë filmike me aktoret? Jo, sepse kam pas mikesha, problem kjo, se kam bërë. Se, s'fare, o? Farë? Në një latë që tri shunën petë? Jo, thash, mbaroj buk, ha buk. Nuk e kam shfrytzuar kur famën time, kur më kanë ndaluar policët? Shumë e vërtet që se kam... Shumë, po ata më njofin dhe bëjë si kur... A me qa mërë, është i them balerinu, në kuptë. Jo, sinqerisht nuk i them do të kur që më mërë me këtë punë, vjen zorë. Se duke dhe ata që të njofin, njërës të ty, se me qa mërë, është i dhe të rinë shumë. Po kur thonë nga je? Dhe më kanarova të gjithë CV-t e të shkruaj, se marrin letrat, ndore. Të po që pyesi. Po. Nuk kam gënyer kur në një show? Në show? Kam gënyer, po. Ha! Ku ke gënyer këtu të ne? Se mbajmë, po kam gënyer. Te ju, jo. Jo? Këtu, jo. Po ku ke gënyer vënd tjetër? Po, di, mëse di, po, që kam gënyer e di që kam gënyer. Ka qënë diçka gënjeshtër e pasta, jo e bardh i bje. Okej. Prit, zemër. Mbarua me lojë. Mbarua me këtë lojë. Mbarua me lojë. Ua të gjagja, mirë të lutëm tabelat zemër, dhe bëhemi gati këtu në Why Not me inskenimin e skeqit, është ajo pjesa me analikën dhe me aktoren Kokuqe. Inën. E ndjekim. Më thuaj se çfarë je duke bërë? Po festoj 25 vjetorin të më zërë. Oh, okej! I poshtër je. I poshtër. Ftyrë, mistrec i ke, Odrilo? Po mistrec? Mistrec Berati, plus Binjak në horoskop. Si puna jote. Po mirë, duke qënë se je si puna ime, unë them tani në këto momente të futëm i pak në ato vibe të Why Not dhe të bëjmë një skenim të kësaj skeni që ke bërë ti, awa Why Not. Wa të gjagja! Ma bëj gati studion! Mësë ishte pasfordi, se mbaj mënë. Ishte... I kam thënë jetës i këpirdu. Po kë? Kë? Êshtë bashkëshorti im. Po, s'ka... Po, s'ka problem. Me sa duket. I lau rrëma dhejmë. Po, i lau, i ke te kurosur e zemë. E të mbathet e mire, po. Edhe mbathet t'i ka lakë, po zemë, po. Tho, ne bëdhe ne i palë të punës tira. Oke, qa. Zemë, se jam shumë sikle, zemë. Jam më shpirë. Se shqyqo që u shkëputa pak në i dashuj, se më do shumë edhe më vjen shumë kej, se më do shumë. Po, maj mend, këtu e 3 vjetë më përpara, si që ma ka bërë, nuk e ka përdrit dotë. Edhe më ndjehem keq. Por, zemra, do ikim bashkë, kur të ikim bashkë, në Brezovic, do i... Zemra! Qëfar ke zemra? Nuk ka... Së të vjetë torë. Qëfar për bëndë? Më falo, zemra, po festoj 60 vjetorin tëndë.
E mame sa 25 vjetorit të mia të ke festuar, erdhi momenti dhe për mua të festoj 60 vjetorin tënd. Me djalin që jam dashuruar. Jam 35 vjeç më, çaj 60 vjetorin. Po, ke ndajt të shpreh, po e konsumuar. Ndihem, nuk ndihem bon sikur jam me të dashurin tim 35 vjeç. Ndihem sikur jam me një 60 vjeç. Tani çfarë të bëj unë? Po kam gjetur një djalë. Që për momentin do ikë në shtëpi vetë se erdhi kishte parku, kam parku makinën keq për kërkonte çelësin e makinës. Po. Thejmë, se e kam atë të dashur e shumë gjeloz, po shëqy që takon që takoheshim. Zemër, që do t'i këtu? Në shme? Ky? Ky është Wadzë Gjagja. Ky është shoku im. Gjagja Gjagja? Wadzë Gjagja është shoku im. Si shoku jetë, po qëfar po bënë, zemër? Po festojmë 60 vjetorin tënë, zemër. Në jam klasë 7, në shmirë. O bebë, po nuk je klasë 7, o bebë, se je konsumuar, je si 60 vjeç. Po jam 30, po them. Po mamen që festoj 25 vjetorit e mija, u konsumove pra të i festu 25 vjetorit e mija, dhe u vendosa kësa radhe, të festoj me Wadzë Gjagjën. Fol, Wadzë Gjagja, është momenti. Aha. Qa ke? E qo dhe lidhjen p***sa në zvajder. O prap, nuk të lë. Nuk të lë, nuk të lë. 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 Nuk të lë.